por pati fitus dhe umbës në pjesë të caktuara. Edhe ajo që dua të them që pati agresivitet nga dy anë, pata një rast që presidenti Biden i përmendi çështjen e pornostarit direkt të akuzuar, presidenti Trump duke e goditur që as ti se merr vesh se çapo thuaj ose gjërat të tjera të tilla, domethënë dhe e dyta ishte që në shumë raste të dy nuk e çonin pyetjen deri në fund. Pas shumë element që Trumpi kërkonte ta çonte te çështja e emigracionit, ku ai mendoi që është ndihet më i sigurt, ndërsa presidenti Biden për atë qartësinë, sidomos në çështjen e politikës jashtme, të politikave të ndryshme që kanë të bëjnë me çështjen e klimës, me çështjen e ekonomike, të projekteve të tij që ai ka avancuar por që nuk kanë arritur atë rezultat të dukshëm që tjetë. Do më thënë, është një debat që duket si kur Trumpi kërkon të dominoj, po të dy janë të barabartë. Fitoj për pjesën e politikës jashtme Bideni, për pjesën e brëndshme të politike, ishte më dominusë dhe perceptoj si kur e njifte situatën më mirë. Dhe në rrasë se do t'ishe qytetar Amerikan dhe do t'votoje? Do ndiqe debatin tjetër. Jo, pyetje shumë e mirë. Nuk po, diferenca e dikush është i dashur Franco, sepse qytetarë amerikanë janë pragmatistë se jetojnë atje. Për mua ka shumë rëndësi se çfarë zgjidhje japin për çështjen kombëtare shqiptare, për çështjen e çfarë qëndrimin bajnë për demokracinë në Shqipëri dhe për çështjen e Kosovës. Unë do votoj atë president i cili do të ketë për qëndrimin, por do të ketë edhe vullnetin politik që të shikojë që kombi shqiptar ka një rol të jashtëzakonshëm, duhet përkrahur, si gjithmonë që ka bërë Amerika, jashtë pragmatizmave dhe luajtjeve të kokës, dhe rrymave politike që kanë filluar në shumë raste të prishin ato konsensusat që duhet. Prandaj, për mua, një president do tjetë aji që jep në këto dy element. Demokracia në Shqipëri, tjetë realist, mos jetë konjunktural edhe pragmatist, të shikoj në mënyrë dritë shkurtër, dhe së dyti që është ja Kosovës që është prioritare. Si kush do tjetë aji që do japi më të shumë. Zoti ambasador, të falenderoj shumë, jashtëzakonisht shumë, të jam shumë mirë njohës për praninë dhe për opinionet që ndatë me ne. Falenderoj. Kënaqësi dhe privilegjin tjetër ko. Falenderoj. Të nderuar shikues, ne ndërko do të vazhdojmë debatin